Çmimi i naftës ka pësuar rënie me 6 lekë. Bordi i Administrimit të karburanteve ka bërë publik çmimet e reja të karburanteve, ku nafta do të tregtohet me 231 lekë për litër, nga 237 lekë një ditë më parë. Benzina ndërkohë është rritur me 1 lekë dhe nga sot do të tregtohet me 212 lekë për litër. Gazi në pikat e shitjes me pakicë do të tregtohet me 115 lekë për litër, ndërkohë që në pikat e tjera për konsumatorët familjar dhe industrial, çmimi nuk do të përfshijë akcizën. Çmimet e reja të përcaktuara nga Bordi i Transparencës reflektojnë tendencën rënëse të çmimit të naftës në bursa këto dy ditë. Në tregjet ndërkombëtare, një fuçi naftë sot ka vlerën e 105 dollarëve. Çmimet e reja tavan do të jenë në fuqi deri më datë 2 prill. Çmimet e karburanteve pritet të kenë një rënje të lehtë edhe në ditën në vazhdim, pasi presidenti Biden ka urdhëruar lëshimin e rezervave të naftës për të zbutur krizën e shkaktuar nga lufta Rusi-Ukrainë. Nafta kapi vlerën më të lartë në fillim të muajit mars deri në 139 dollar për fuqi, përballë sanksioneve të vendosura ndaj Moskës. Por që nga kjo kohë, çmimet kanë përsosur rënje, edhe pse nafta e papërpunuar është 70% më e shtrenjtë se një vit më parë. Thank you.